Miq të dashur, edhe sot ju përshëndes jashtë dyerve të shtëpisë son, por kam ardhur në shtëpinë e një miku shumë të veçantë, i cili përveç se ka duar të arta, ka dhe mendjen e artë, sepse sot ne do t'japim disa sugjerime vërtet shumë të veçanta për sa i përket këtij sezoni, ku temperaturat janë rritur, oreksi ka filluar të bjerë, por trupi ka nevojë për vitamina. Kështu që do t'japim sugjerimet e duhura dhe kam kënaqësinë e veçantë që të jem në shtëpinë aty ku ai mik prit të gjithë njerëzit edhe ata të cilët duan të shijojnë ato pjatat e veçanta. Gëzim Musliaka, faleminderit shumë dhe kënaqësi që na ke pritur në shtëpinë tënde. Përshëndetje, selam, mirë se erdhët. Në fakt, këtu është një nga ambientet me shumë sinqeritet më të bukura, me plot gjelbërim, me shumë klas. Dhe natyrshëm që kur hyn këtu, Gëzim, të krijohet ndjesia që i thellë do të jetë edhe gatimi. Kjo është pjesë e strategjisë, besoj? Kjo është ajo që mendoj unë, në mënyrë se si kam kompozuar gjërat, por plus pastaj jemi në një sezon që është në kulmin e gjelbërimit, jemi në fillimin e gjardinët tash është në kohën e vet, pothuajse më të mirë, po presim që zazavatet të marrin apogjeun e cilësisë produkteve që kemi aty, edhe recetën dhe atë që do ju prezantoj sot, ka të bëjë me pjesën sezonale. Domethënë, kemi hyrë ke stina e nxehtë, trupi krijon këtë raportin e ri me lëngjet, me proteinat, me lëndët ushqyese në përgjithësi do të jenë të asimilueshme. Kjo është i gjithë të menduarit e kësaj pune, plus që ne na e lehtëson shumë edhe shumëllojshmëria e produkteve që kemi, ndërthurja e produkteve që kemi, gjitha ato produkte bazë, yndyrë shtazore, do të jenë pjesë e receteve, por këto të reduktuara tash me këto teknikat e reja janë më të asimilueshme akoma, janë më afër të qenurit të patjetërsuara, më të qenur brenda species, edhe brenda shijes dhe brenda vlerës ushqimore. Megjithatë, mbetemi pak tek vlera dhe duke qenë se tham ashtu sigurisht se trupi në këtë periudhë me temperatura të larta nuk kërkon të ngarkohet shumë, në të njëjtën kohë është e rëndësishme të japim dhe vitaminat e duhura dhe shoh që ti ke një kënd aty të veçantë mbushur plot me produkte me vitamina. Janë thjesht të freskëta. Po, janë thjesht produkte që këto janë akoma në fazën e vetë. Duken karrota, bibi, karrota. Ku kemi qep, tani po fillon palltixhani, specat, patatja ka filluar në kohën e vet më të mirë. Kemi dhe pastaj janë ato dy lloj sallatash të cilat vazhdojnë edhe në këtë periudhë. Kjo është klorofila, ja shkrem klorofilës, krem karrotës, edhe një brodo me pak pure, që janë elementet më të mirë shoqërues të çdo recete. Jemi në, domethënë, kombinimi është shumë i lehtë tani. Tashi shumëllojshmëria e gjërave të sezonit, të shijes, është krijuar një kombinim shumë të lehtë për sa i përket shoqëruesve, se pjata ndërtohet me produktin kryesor dhe me shoqëruesit që janë kontorno, që vijnë nga kultivimi në kushte natyrore. Kuptohet që ka një kujdes nga ana agronomike, është e pashmangshme. Kjo njerëz sot duhet ta dinë që çdo kulturë bujqësore ka një kujdes, ka një cikël caktuar, të me cikël 90 ditor, të plot, nuk janë përshpejtuara. Edhe nëse përdor këto produkte pra që përdor në kuzhinën tënde, produktet që kanë kryer ciklin e tyre natyror. Edhe nëse nuk e siguroj dot me kushtet e kësaj parcele që kam unë në shtëpinë, tu është gjithë mundësia që të operosh edhe me këto banorë që kemi përreth, me fermerë që kemi përreth. Ka një traditë shumë të mirë për kultivimin e perimeve, të frutave, edhe në kohën e të gjitha stinat kanë produkte, të cilat për hir të vërtetës janë prezantuar shumë mirë. Nuk janë vetëm në vendin tonë, por janë në kuadrin e Slow Foodit. Unë jam një nga antarët, një nga themeluset e Aleancës Shefave të Slow Foodit. Promovimi jonë është konsiston në ruajtjen e njohurive të para, pastaj janë produktet, pastaj janë recetat, sepse recetat dhe rivizitohen nga ne, rishikohen dhe bëjnë më të asimilueshme, bëjnë më të lehta për organizmin, jo vetëm për grup moshat caktuarën, por gjithsi njerëzit. Për të gjithë, sepse krijohen memori, vazhdojnë memori, sepse ana e traditës, përveç se është një eksperiment i suksesshëm që na jep dhe ne atë lloj hapësire për të eksperimentuar dhe për të krijuar receta të reja, gatesa të reja, por gatesat bazë tregojnë dhe një prirje të organizmit që e kanë njerëzit që banojnë etni të ndryshme, kombe të ndryshme, vende të ndryshme, që jetojnë në pozicion gjeografik të caktuar. Pra është i tregues shumë e rëndësishëm apo jo? Ushqimi dhe përzierja që bëjmë. Po, patjetër. Ne kemi këtë dhe jemi shumë kompleks ke kjo. Dhe të qenurit e kësaj prandaj ne shqiptarëve është vështirë që të na kënaqësh me këto shije. Por ti e ke gjetur çelësin. Jam e bindur Gëzim. Unë punoj për të punoj. Vazhdimisht. Punoj vazhdimisht sepse kam kontakte me njerëzit
Po kuptohet që baza është prirja ime natyrore, prirja dhe tradita që kam nga familja ime dhe nga farefisi im dhe nga këtu. Për shembull, jam vendosur në një zonë që nuk ka lidhje me origjinën tim familjare, por jam investuar në këtë zonë, sepse jam që i ri, kemi pasur lidhje, ka shumë ka qenë sistemi atëherë që ne kishim lidhje shumë efemere, atëherë kishim shumë lidhje. Këto lidhje tani kuptohet janë më konkrete, janë më produktive, janë më, më sociale. Ne indikojmë këto fermer që të punojnë në disa produkte të veçanta. Unë kam kërkuar në mënyrë zyrtare Stove Food International dhe me qendrën Torino që të marrin në mbrojtje dy produkte shumë të rëndësishme të kësaj zone këtu, që është Nardeni, që është në origjinë nga Kumulla dhe nën produkti i saj, dhe pekmezi që është në origjinë nga Kumulla dhe nën produkti i saj. Dhe do të flasim pak edhe më gjë për produktet, le të mësojmë pak më shumë, le të marrim pak nga gëzimi, aq sa që mund t'i marrim, sepse të gjitha këto natyrisht janë pjesë e eksperiencës edhe ne qytetarët thjesht mund të kuptojmë vetëm me shijen e sofistikuar, por duhet të ndalim pak konkretisht tek kjo pjata plot ngjyra. Kjo pjata është ngjyra që ka dhënë natyra, do më të janë këto elemente që kemi këtu, kungulli, është qepa, është karota, është patatja, dhe patatja është bërë për t'i lidhur formën e pures, janë futur pak në brodo të ngrohtë thjesht për të bërë një para përgatitje, me qëllim që koha e furës tjetë sa më e shkurtër. Duhet një ekspozimi me temperaturën e verdurave është i kufizuar për temperatura të ulta. Nëse bëhen në sistemin sous-vide e kanë maksimumi 90 gradë, e kanë më të lartë se mishi ka më të ulët, me qëllim që të marrësh maksimumin e shijes, lëngjet rrinë brenda, edhe me atë brodën që përdora për këtë, përdora pastaj për bërë purem, cikli i mbyllur, gjithë lëndët janë këtu. Gjithë lëndët do bashkojnë pjatë, do krijohet ai cikli i mbyllur, asgjë nuk shpërdorohet nga ato. Nëse lëvizin nga produktin ndërtim brodos në drejtim të lëngut, atëherë ne lëngun e kalojmë në reduksion, e mpiksim, e trashim, dhe e bashkojmë prapë në pjatë, në përmjet kremit, themi, dhe qelëza jonë kap arrin ta kuptoj, arrin ta kapi, atë shijen e plot, shijen e plot. Pra plotësoj njëra tjetërën për të arritur në final atë shijen. Plotësoj njëra tjetërën, nuk shpërdorohen, nuk ka element që humin rrugës, por ato bashkohen, përmërsisht se ka disa teknika. Këtu kemi verdurat, kemi zarzavatës, kemi stinës. Këtu është një krem karote e cili do të bashkohet bashkë me këtë kremi karote që është bërë nga pureja, themi. Kjo është bërë nga karota, kjo është bërë nga klorofila. Kjo është klorofila shumë e thjeshtë. Kjo është me bazë spinaqin dhe aromatizimin e ka me menta selvagjina dhe me burzilok. Ka që thjesht fare, pa. Ka që shumë thjesht. Tani këtë do të apjekim dhe gëzim? Kjo është e para përgatitur, tani do thjesht do të kalojnë në fur, fura është e ngrot, me vaj të freskët, e përdorën vajnë e freskët, sepse ne nuk e përdorën përgatit, por është vete për një periud ngrohëse, këtu për ta ngrohur më tepër, për ta lidhur, do bëjt një lidhje këtyre elementëve bashkë. Forma nuk jam, e refuzoj atë formën gjumetrike të rregullt. Shikoj se sa ashtu është. Kam munduar që të bëj një formë rrethore. Kjo gjatë ngrohjes edhe mund të lëvizi pak. Por s'ka asnjë problem. Mua nuk më krijon probleme. Kripën e kam hedhur, do të bëj vetëm një, ja. Pak piper? Po, pak piper sepse kripa është në strukturën e pures. Kjo do të kaloj tash të ngrohet në furrë. Ndërkohë do ju paraqes edhe teknikën e gatimit të mishit kecit. Ja, këtu thot mishi kecit edhe kam edhe datën e konservimit dhe datë negative. Do ta shpjegojmë hapasapi, e marrim dhe çojmë në furrë dhe menjëherë ndalemi tek mishi sepse është një mish ndryshe nga ai që keni provuar deri tani. Po. Tani bëhemi gati për të shpjeguar këtë mishin i cili që në pamje të parë duket që është shumë e veçantë, në fakt ma konfirmon gëzim, apo jo që është një formë gatimi, gati-gati unike nga ato që ne shqiptarët jemi mësuar. Është teknika e tillë, është kec nga familjet e fermerëve këtu. Ata gjatë kohës kur i rrisin vetë, lajmërojnë pastaj të fertore, se sot është krijuar një katër, një zinxhir që funksionon në mënyrë perfekte. Kjo është edhe si pasojë e ushtrimit të vazhdueshëm të kontrollit ushqimor që bëhet, edhe nga momenti që therret atje dhe kontrollohet nga veterineri, mbahet edhe një ditë në thertor dhe pastaj na vjen neve. Ky është cikli që bëhet edhe nëpërmjet dyqaneve dhe thertoreve që tregtojnë mish. Çfarë janë sistemet formalizuar janë shumë në rregull. Do të them, kjo është një huri që njerëzit e dinë, po
po të marrin mish pranë njësive specializuara, ato janë kontrolluar. Pak nga ana veterinare, nga ana origjinës janë kontrolluar. Siguria e parë është kaluar, pra. Po. Tani, përveç sa këtu fillon puna ime. Po, pas të momentit. Që e marr këtë, unë e mbaj të paktën 10 ditë në kushte 0 deri 2 gradë. Siç është. Domethënë aty ndodhen një sër procesesh, unë kam cilësuar këtë. Që nga ndryshimi pH-it, që nga shtendosja e tendinave, mishi bëhet më i butë, deri në fund fare që është aminocidë dhe proteine bëjnë të asimilueshëm. Pra është cikël më si i nevojshëm, përpara se të gatuar. Është i nevojshëm. Pastaj bëhet coptimi me monoporcione, ashtu si do shërbehet, dhe futet në këtë qese që ka 2 ose 3 porcione. Kjo qesja me kapaisin e vet që i largon ajrin, është qesja e tillë që rezistenca termorezistente që lejohet për kushtet e gatimit, pastaj e gatuajmë në gjeshtë 1.7 në banjumari për 6 orë ose për 8 orë, është normale. Zemra nuk e kalon temperaturën 59 gradë. Kjo është temperatura më e mirë e gatimit, është shkencërisht e vërtetuar e tillë dhe përveç asaj ka dhe shijen e species së vërtetë. Kjo shija e vërtetë e gatuar në mënyrë të tillë, nuk duhet të tërësuar. Përveç përpunimit sipërfaqësor që ne do të bëjmë tani, apo e bëm ndihmësia ime, apo e bën Luli. Kemi Lulin aty që po na ndihmo. Luli, kalo në pjesën që të bëjmë pak kërcitëse këtë. Përpunim vetëm sipërfaqen. Pak si krokante sipërfaqen, vetëm krip piper ka atje, ndërkohë që marinimi këtu është me hudhër, me rozmarin, me mente selvaggino dhe vaj liri. Këtë të cilën e po i dhe me fjallë, ajo po e vë në praktik për të kuptuar dhe unë në këtë rast kuptoj që do një investim më vetë realizimin një recetë të tjilë, apo jo? Këtë ka guzhina, koha përgatitore, shumë e madhe, koha ekzekutive është kjo që bëmë bisedojmë ne. Kjo është koha ekzekutive përgatitore, po të kishim numër të madhë pjatash, dhe të njëta kohë do kishim. Do më thënë, e konvertuar në pjata, kemi apsirë që të bëjmë pjata standard, ose edhe a la carte, po të jemi mënyrë e kombinimit dhe kohë është shumë e mirë sepse ne kemi punuar përpara. E kuptoj. Kemi punuar, kemi përgatitur, kjo ka një. Pra kjo bëhet paraprakisht, gëzim, nuk mund të bëhet në moment, apo jo? Absolutisht. Dhe kemi kështu në këtë gjendje. Grill mund të bësh, po kjo nuk e ka shijen e vet ke grila. Aha. Kjo ka shijen kështu, më të mirë. Dhe ka dhe shumë vlera, besoj. Pa të gjitha vlerat janë brenda. Të gjitha vlerat janë brenda. Janë aty. Edhe lëngu i kësaj kalon në demiglas, kalon në krem, asgjë nuk humbet. Do të thonë, ky është një cikël i mbyllur, atë cikli që i bëmë me zezavatet, po këtë cikël po bëjmë me mishin. Asgjë nuk largohet, asgjë nuk hidhet, sepse në momentin që hidhet ti nuk e di ke hedhur gjën e mirë apo gjën e panevojshme. Dhe shoh që për të qenë i përpikt me të gjitha atë kohën që duhet shpërdorur ç'është duhet, i shënon apo jo për janë të nevojshme. Ah, janë të nevojshme cikli. Data e konservimit, data e gatimit. Ja, data e konservimit dhe data e gatimit. Dhe këtu 0 deri në 2 gradë Celsius. 0 deri 2 gradë Celsius është konservimi në momentin që është ruajtur. Dhe pastaj gatuhet dhe nga gatimi bëhet ajo dhe servirat. Dhe Lulja po na e gatuan duke e patur gati recetën të përfunduar. Një 2-3 minuta, 2-3 minuta vetëm thjesht sa të bëjmë pak krokante, ndërkohë që gjithë shihet dhe gjithë derat dhe gjithë panët dhe shikoni vetë çfarë pamje ka. Mund të bëj tash vendosjen e pjatës. Që është shumë e rëndësishme. Do ta shkruaj vetëm me këto kremat, është një gjë shumë e thjeshtë, por është një gjë e vërtet, një gjë e mirë, një gjë me shije, një gjë me vlera. Dhe ky kombinim nuk është rastësor apo jo gëzim sepse secili përshtatet me tjetrin. Vite që e punojmë, janë pjata të testuara në shijet tona dhe në shijet e thuajve. Në shijet e thuajve po janë vërtet të bëjnë më shumë efekt. Po pjatat tona, sepse pjatat tona janë më komplekse, janë më të mira, kanë raport më të mirë si nga pozicion gjeografik që kemi, nga shumëllojshmëria, nga mikroklima jonë shumë e favorshme përballë lumit, këtu efekti me lagështirën edhe këto proceset që ndodhin që nuk jam vetëm unë në fat këtu, është gjithë zona që është në fat. Shqipëria përgjithësi ka reliefin e caktuar, ka një gjeografi shumë favorshme, ekspozim me detin, ekspozim me pjesën kontinentale. Jemi në fat në këtë pjesë, na takon vetëm të punojmë dhe të evidencojmë vlerën më të mirë tona. Dhe ja ku e kemi gati na shpjekur Turlia, mund ta quajmë Turli? Turli. Me qëse ka perime të freskëta. Po, Turli, kjo njihet si eskalevat de legum, do më thënë përzjerja, amalgamimi, Turlia në Shqip. Originën mund të ketë pak orientale, po nuk ka vënd që ka prodhime
të zezavateve që mos bëj një kombinim të tillë. Kjo para nuk është në kohën e apogjeut, nuk ka pasdëgja, nuk ka bamje, nuk ka patatën e mirë, nuk ka domaten e ka të domate kjo, bashkohet bashkë me domaten e pjekur. Është ndërtuar, ta vendosim në pjatë, tani ta shohim të përfunduar dhe ta montojmë ashtu siç duhet në fakt të jetë në tryezë. Mishi është gati. Kjo është pjesa që ka nevojë për një prerje për të parë strukturën brenda, sepse ekspozimi me këtë duhet bër, duhet ekspozuar kjo pjesë. Nuk duhet të jetë nga gjithë pjesët, themi. Tanë detaje të vogla, por në kuzhinë apo jo bën atë diferencën e madhe. Po kur e prezanton në pjatë, ndërsa na ka dashur kaq shumë kohë. Pregatitor që kësi është struktura rozë brënda, kjo është e gatuarë. Ne nuk kemi të drejtë që t'ja marim këtë kohë gatimi dhe këtë cilësi mishit, ne duhet t'ja ruajmë edhe në këtë moment. Shumë pak duhet t'a bërë, shiko, kjo është ngjyra vetë, kjo ngjyra e kësaj. Me këtë do përnojmë ne, këtë do të ekspozojmë tani. Aromat janë fantastike, se ne mundemi t'i ndjejmë këtu ku jemi. Mishi keci është më delikat se mishi qingji të keci në këtë fazë, pa u rritur, pa bërë vitin, është të shumë delikat. Ne jemi tani në fazën që kjo është pjesa, themi, më e mirë, më e favorshme, më e shishme, më me vlera, janë shumë të vegjër, janë gjithë keca kullote, nuk janë keca, nuk do të ngarkoj shumë pjatën, do të bëj pak të letë për një monoporcion, me qëllim që njerëzit ta kuptojnë që ne po punojmë për atë pjesë që është që duhet të jetë kuzhina e lehtë, themi. Tani jemi në një kështu, dua që këtë pjesën e porezit që ka përdorur në brodo ta përdor si kjo është pjesa e piksur, po, është pjesa e piksur. Shikoj. Kjo të marr pjata është ngrohtë, kuptoj. Tash jemi në fazën që temperatura ambientit është shumë e favorshme. Marrë pjesën e turlisë që të jetë dhe shumë drejtë që turli është kjo. Dhe tani jemi tek pjesa e montimit, kemi bërë hapin e parë, merremi pak me mishin, ta trajtojmë apo jo, shumë delikate. E kemi hapur pa kocka, pjesë shumë delikate, pjesë gatuar drejt, pjesë gatuar mirë, shumë e butë, shumë e shishme. Ja, nuk po e rëndoj si pjatë, po e bëj shumë të letë. Tani jam... Tani këto më të rego pak, se janë kombinime të veçanta të kripurës me të ëmbljën. Po, kjo është kombinim personal, tani. Shiko, është një pjeshk që ka filluar sezoni pjeshkave. Është karamelizuar, karamelizimi është shumë i letë, sepse ka dhe pjesën e ëmbël vetë. Ka disa tone, për hirë vërtetës, janë personalizuar të ashtë nga neve. Dhe shiko se si, i... ndërfus ndërmjet mishit dhe kremit që kemi bërë poshtë. Kjo është një pjesë që e bërë shijen tonë më komplekse, më të shijuar. Kjo pjesa e kumullës, shikohet se çfarë efekti ka. Kjo bashkon shumë gjëra. Ngacmon shisat ende pa e provuar. Vetëm për të parë. Ky është qëllimi. Ky është qëllimi. Fantastika. Do të thonë, shijet bashkohen, bëhen shumë, krijojnë një harmoni në fund fare. Nga gjithë kocka, nga gjithë mbetjet, këto mbetje, në qofse do quhen mbetje, nuk janë mbetje. Këto bëjnë këto finale, këtë kremin e mirë, këtë kremin e plot, i cili duke u shtuar këtu, çfarë i bën? Përveç se plotëson dhe përveç se e bën më komplekse shijen dhe vlerat, voilà. Nuk di që të them në këtë rast, një recetë e gatuar me kaq shumë delikatesë, me kaq shumë përbërës, të cilët të gjithë nga pak apo jo, na krijuan këtë pjatën e mrekullueshme. Pjata shumë komplekse dhe në ngjyra dhe në kompozim. Kompozimi kryesor i pjatës, po të shikosh nga ana semiotike dhe sensoriale, sense do t'i vësh ti në punë, sepse teleshikusit e kanë qikë vështirë, por teleshikusit kapin nga momenti ngjyra dhe efekti ngjyrës, sidomos tek mishi, konsistenca tregon ka të bëjë me shije, një paraprim një shije caktuar, sepse dhe efekti i nuhatjes, i shikimit dhe i pjesës takuse, themi, i pjesës dhe pjesës retro mbrapa luajnë rol në krijimin e memorisë.
njerëzit kuptojnë që unë kam kompozuar në mënyrë të tillë që specia kryesore dhe kontornot japin rinë bashkë, është një pjesë unike. Mrekulli. Ka shumë gjëra të vjen keq ta prekësh, sa që do ta prekësh ti vetëm. Një mrekulli në fakt, edhe unë vërtet falenderoj shumë Gzim që na dedikove kohën tënde, edhe realizove për gjithë miqtë e emisionit Shtëpinë tonë një recetë shumë të veçantë, as pak të zakonshme për mbi të gjitha, që duhet konsiderohet edhe nga ne që jemi në shtëpi. Ndoshta kështu nuk arrim dot të realizojmë gatime, por të kemi këtë logjik apo jo për të realizuar gjërat. Faleminderit shumë. Faleminderit, jeni të mirë pritur gjithmonë. Ishte vërtet kënaqësi, besoj e tillë ka qenë edhe për ju miq të dashur, duke qenë se receta e ditës sotme ishte vërtet shumë unike. Shkëputemi për pak publicitet.